4, 5. Kjo është në terma numrash. Në terma të mia personale, unë mendoj se është vetëm fillimi, ne duhet të ulemi, bisedojmë, të diskutojmë me njerëz, unë kam nevojë shumë që gjithë një orit e mia dhe të një ekipi, unë kam një ekip të jashtëzakonshëm, do thoya që kam punuar për shumë vitesh, edhe që konsultohem, punojmë, nuk vi vetëm. Unë investimi më i madh në jetën tim profesionale janë ekipet, njohja e njerëzve si bëhen punë, si ditë bëhen, si merren fondet, si realizohen. Të arrim të kuptojmë këtë pjesë të detyrës në 4 vjet ku do nisim dhe çfarë do përfundojmë. Kështu që në këtë diskutim të këtij muaji do të jetë sigurisht prezantimi i asaj që kemi bërë, asaj që dimë bëjmë. Ndoshta do të ajustojmë pak nëpërmjet diskutimeve fokusin e prioriteteve që do të vinë për 4 vitet e ardhshëm, duke i siguruar njerëzve që ne jemi këta, që kemi për këto, ju bindim apo jo që do bëjmë edhe të tjera.